Hamdi takon Allahut subhanahu wa taala, salatu dhe selamut kufshin mbi dëgumin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë deri ditën e gjykimit. Lus Allahun azza wa jall që muslimanët në kanë botës Allahut ju udhëzon. Rrugës së drejtë i drejton dhe neve që kemi mbledh këtë xhami, Allahu subhanahu wa taala jannatul firdaus të na bashkon. Allahumma amin. Vëllezër të dashur, sot do të flasim për një temë e cila është rëndësishme, e cila është obligim, e cila është detyrim, e cila është farz për çdo ditë, për çdo çast, për çdo sekond, të cilën ne frymojmë. Vëllezër të dashur, kjo obligim, kjo detyrim nuk është një ditë e veçantë, apo nuk është një send e cila kalon me një çast, me një orë, por është obligim i detyrueshëm, është obligim hinjor, është farz me të cilën ti e fiton mëshirën Allahut, e fiton rizallukun Allahut, e fiton gjennetin Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahut subhanahu wa ta'ala në Kur'an ju drejtohet besimtarve muslimanve dhe ju thot wa qada rabbuka an la ta'buduhu illa iya. Allahut subhanahu wa ta'ala në këtë Kur'an ju drejtohet njerëzve dhe ju thot ja u kam caktu, ja u kam bo farz juve që të adhuroni Allahun subhanahu wa ta'ala. Ta njësoni Allahun në adhurim, ta njësoni Allahun në ibadetet e juve, në veprat e juve. E për këtë obligim, për këtë detyrë, për këtë farz, Allahu subhanahu wa ta'ala dërngoj mbi 10.000 pejgamber, rusul wal anbiya. Allahu azza wa jall për këtë farz dërgoj 314 pejgamber rusul për t'ia mësuar njerëzve që të adhurojnë Allahun dhe mos ta hidhrojnë Allahun, se kjo vepër është më shumëti që e donë Allahu. Për këtë vepër, për të adhuru Allahun, për të njësu Allahun në adhurim, për të uhidin një shmëri në Allahut me veprat tona, Allahu subhanahu taala krijoi xhennet dhe xhehenem. Allahu subhanahu taala dërgoi pejgamber. Allahu krijoi qiell dhe tokën. Allahu azza jall gjithë këtë univers e krijoi për këtë detyrë dhe obligim. Bile bile, edhe mua edhe ti Allahu na krijoi që të adhurojmë Allahun, ku thot Allahu subhanahu taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allahu thot nuk i krijova xhinat dhe njerëzit për asgjë tjetër, vetëm e vetëm që të adhurojmë Allahun, që të njësojmë Allahun në ibadetet tona, në veprat tona. Pra vëllezër të dashur, nga gjithë kjo të cilën e përmendëm, se Allahu subhanahu taala dërgoi pejgamber, zbriti libra, dhe nëse e mirni e lexoni librin e Allahut subhanahu taala, Kur'anin famëlar, siç thot një dietar i famshëm Ibn Qayyim el-Jauzi, thot i gjithë libri i Allahut flet për tauhidin, flet për një shmërin. Në librin e Allahut, Kur'anin famëlar, do të gjeni ajete të cilët Allahu ja u ka bëu farz tauhidit. Do të gjeni ajete ku Allahu ja tërheq vërejtjen dhe tregon për ato njerëz të cilët nuk e kanë kryer këtë ibadet dhe këtë adhurim. Dhe shpërblimin për ato të cilët e njësojnë Allahun dhe dënimin për ato të cilët e meritojnë pse i kanë bëu ortak Allahut subhanahu wa taala. Nga gjithë kjo na jep me kuptu neve se Allahu po e doj ka këtë vepër. Allahu subhanahu wa taala e doj ka prej veprave më së shumti që i don është kjo. Prej obligimeve më të rëndësishme që Allahu subhanahu wa taala ka zbrit birit Ademit është muki obligim, muki farz. Mirë po për ta kuptuar vlerën e një ibadeti tjetër, vlerën e një adhurimi tjetër, që na jep neve me kuptu se sa e doj ka Allahu, që më njëherë pas kësaj veprës madhështore, pas këtij ibadeti të lartë, pas këtij urdhri të Allahut të prem, edhe thirrjes së pejgamberit që 23 vjet i harxhoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për jetën e vet, duke u mësuar njerëzve çka tauhidin, më njëherë pas këtij ibadeti, rrjedhimisht Allahu subhanahu taala po na mëson një ibadet tjetër i cili është i rëndësishëm për Allahun, ndoshta edhe sa ke ibadeti, ndoshta edhe sa tauhidi, ndoshta edhe sa njësimi Allahut azza wa jall në adhurim. Vazhdon ajeti thotë wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu. Allahu subhanahu taala ja bën farz që të adhuroni vetëm Allahun subhanahu taala, fa wa bil walidaini ihsana. Fa ti respektoni prindrit e juaj. Pra vëllezër të dashur, respektimi i prindërve është ibadet shumë i rëndësishëm për Allahun subhanahu wa taala. Andaj edhe më njëherë mas hakit vet e rëdhiti këta. Më njëherë mas tauhidit e rëdhiti këtë ibadet. Respekti për prindërit, vëllezër të dashur, është një ibadetet që më shumë t'i don Allahu dhe në shumë ajete. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shumë hadithe
na ka mësu dhe na ka tregu se si ne si besimtar, si musliman duhet i kemi raportet tonë me prindrit e tonë. Andaj, minjëherë pas Allah subhanahu teala, vikan prindrit, askush tjetër ftyrën e tokës, për ka rëndësia, për nga nështrimi, për ka ndëgjimi. Allahu subhanahu teala i diti cili vjen me rënjen prindrit. Për këtë edhe Allahu subhanahu teala tha: "Wa qad rabbuka la ta'budu illa iyyahu." Allahu ta boni fars që mos adhurosh askën tjetër pas Allahut. Edhe më një herë mas këtij ibadeti që Allahu zotë zbriti pejgamber për këtë ibadet, libra shumë rregullin tokë kanë ardhur për çkët, tha: "Wa qad fa wa bil walidayni ihsana." Tha më një herë rrjedhimisht, tha edhe me prindit sillu mirë. Vëllezër të dashur, mos na mashtrojë dikush se ne haku të prindrëve muna me ju dalë me një dit. Mos ju mashtruje dikush se ti haku në prindrit munësh me dalë nëse ja blenë një dhurat 500 denar. Mos mendoje dikush se prindrit i del haku nëse e qënë në restoran. Mos mendoje dikush se prindrit i del haku nëse ti mendojnë se ki bo një pun me të cilën i ki dalë haku. Asë si vlasash. Haroje këta. Haroje vlezër të dashur. Në asnjë mënyrë, nëse ja kushton tani jetën, vëllezër të dashur, ja kushtu tani jetën prindërve, prej sa lindë dhe derisa të vdesësh, të kujdesesh për to, dhe t'i këshirish mënyrën dhe formën më të bukur, më të mirë, dhe mos t'i hidhërosh asnjëherë, me gjithë këtë, suni ki dal hakut prindrit, qoftë nonë, apo qoftë babë. Për këtë vëllezër të dashur, duhet të pas kujdes. Se egoja jonë, mbrenësia jonë, prej mrena lëviz, dhe na tregon dhe mendon, dhe dojmë ta mashtrojmë vetë vetën tonë, nëse shkojmë në pazar, edhe mundona për këtë sendeve me këshirë matë lirën, qishme na dalë e sapi matë lirë, që me ja morën një send, me ja që dhurat nonës, për ditën e nonës, apo për me hek atë dërgjegjën të cilën e kemi mbretësin tonë, se sunja kemi dhonë hakon për ndrëve. Vlezër të doshë, duhet me kuptu një realitetë, edhe ajo është se Allahu subhanahu wa taala atë shumë është kujdes për fëmijët, falnit, atë shumë është kujdes për prindrit, sa që Allahu subhanahu wa taala e lidhi ngushtë ibadetin e vetë me tina. Bile, bile, atë shumë Allahu është kujdes për prindrit, sa që knatësia e prindrit është e lidhur ngushtë me knatësina Allahu. Hidhërimi i prindrit është i lidhë ngushtë me hidhërimin Allahu. Andaj vëllezër të dashur, nuk mundet me koni lumëtër, as me pas jetë të hareshme, as komoditet, e as bereqet, e as lumëturi, e as gëzim, e as jetë, a njeri i cili i ka prish raportet me prindrit e vetë. Pa mërë parasysh, ndështë ta mundet mi pas gjitha sendet e kësoj dënjos, po dijen i vlezdoshër i lumëtër, asese, se ka thonë për nga meri sallallahu sallam, e rida o alidejn, Allah është i knasht me një njeri përderi sa prindrit e ti janë të knasht me ta. Dhe Allahu është i idhnu me një evlat përderi sa prindrit e ti janë të idhnu. Andaj ti nëse idhron Allahun, e falni, e idhron prindrit, ma automatizëm e ki idhru Allahun. Me i knaqë prindrit, ma automatizëm i ki knaqë prindrit. Andaj vëzashur të kemi kujdesi. Prej sendeve të cilët ne i bajmë për diqëmëri, vëzër të doshur, është që shpesh herë nuk i përgjigjmi prindrëve tonë në thirët e cilët ato na i bajnë nejë. Dhe duhet pas kujdes vëllezërshëm. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam që duaja e nonës, Allahu nuk ja këthen prapë. Duaja e babës, Allahu nuk ja këthen prapë. Këtë Allah subhanahu teala na tregon dhe na mëson për nga meri sallallahu alaihi wasallam se duaja e prindrëve është e pranuar te Allahu. Amo. Me një hadith tjetër na tërheqë vërejtin Muhammedi sallallahu sallam dhe na tragon thot kujdes. Kujdes të madhë, mos e hidhroni nonën dhe babën, se qaj baba i hidhru me zemër të plast, edhe me shpiv të cuptu, ajo nonë e mërzitur dhe brengosën, po i qaj dorë të Allahu tha, ja, rabo Allah, dijeni vlazashër se s'ka pirde mes doas dhe Allah. S'ka pirde. Direkt shkon të Allah subhanahu wa taala. Minjëherë shkon të Allah subhanahu wa taala. Andaj kujdes, mos i hidhrojmë prindrit. Transmetohet Gjurigji, radio Gjurigji, tre veta, tre fëmijë kanë fol, moni aliment. Tre fëmijë kanë fol direkt. Tre fëmijë kanë fol direkt. Ka fol Isa alayhis salam, ka fol ajo gruaja kur e morën me xhujt zjarm dhe u ishte i nuhatshëm, a mu xhujt ajo, fëmia direkt tha, oj non xhuju se këtu e kemi xhenetin.
edhe ka fol fëmia që ti Gjoregjit, jo fëmia e Gjoregjit, po në tregimin e Gjoregjit. E kush është Gjoregjit? Gjoregjit është një ibadetxhi, është një adhurus, një njeri cili ishte adhurusi Allahut, bajke se ishte Allahut, vëllezërit e dashur, atë shumë e donte Allahun dhe bante Allahut adhurim, sa që u vequ me një pjesë të fshatit, dhe e ndërtoj një shtëpi dhe adhuron të Allahun dhe nuk dilke prej asaj shtëpije për asgjë tjetër, vetëm e vetëm t'i ban sejdë Allahut, t'i ban namaz Allahut, t'i ban dhikr dhe ibadet. Imaginonini sa ka qenë adhuruz ndaj Allahut subhanetale. Deri sa një ditë prej ditëve, nona mërzitet për Gjoregjin. Nona mërzitet për Gjoregjin dhe shkon edhe i mshon derës së shtëpis ku ban të adhurim Gjoregjin. Donë Allahut subhanetale dhe Gjoregjin duke qenë në namaz. Jo në farz, në nafile, duke qenë në namaz Gjoregjit duke u falë, e ndëgjon derën dhe e ndëgjon zonin e nonës vetë duke e thirën. Duke thonë, o Gjoregjit, a je në shpi? O Gjoregjit, a je në shpi? Gjoregjit në namaz. Dhe filloj si çdo njeri të ban një matematik, a ti përgjigjet nonës, apo të vazhdon me namazën. Dhe kur i krahasoj matematik që shumica prej neve, shpesh her e bajmë, edhe gjithmonë na delegabume, është se i ka dhonë përparësi namazit para thirrjes së nonës, duke mendu që namazi është një ndër adhurimet më shumti që e donë Allahu, është namazi i cili, namazi është farz, është bën qiell, nuk është bën, namazi është bën direkt prej Allahut. Allahu subhanallahu shumë ajete urdhëron për namaz, saqë nuk ka në Kur'an ajete që mund ta nxit njeriu për një ibadet, sikur që është namazi, dhe fillon ti kujton hadithet e pejgamberit, të mirët e namazit, se si njeriu arrin tek Allahu me namaz, se si njeriu e fiton xhenetin me namaz, se si njeriu mbrohet prej të këqijve me namaz, se si njeriu Allahu subhanallahu i zbrit ka bereqet me namaz, se si Allahu azza wa xal me namaz ja jep kët, filloi Gjoregjin në namaz, ta ban kët matematik, dhe anën tjetër e tha, po më thirë nona, ku t'ja përparësi, tha po japë Allahut dhe po japë seqës. Vazhdojnë me namaz, Gjoregji po vazhdojnë me namaz. Prap nona vetë imë shëndirës, thasë, o Gjoregji, Gjoregji prap në namaz, prap njëte në matematikë, Allahut namazit a nonës, tha ma mirë Allahut dhe namazit, edhe i dha përparësi namazit në file, para thirës së nonës vetë. Treherë, imë shëndirës nona vetë, nuk ju përgjit Gjoregji, nuk ja qeli derën Gjoregji, me zemër të thyje, e mërzitur nona, sepse Gjoregji nuk ja qeli derën, edhe duke e ditë që është në ibadet, është në adhurim, u hidhru edhe ingriti dorë të Allahu, tha Allahu o birim, Allahu mos ta morë shpirtin, pe po ftyrën e një lavire, Allahu tha mos ta morë shpirtin, pe po ftyrën e një lavire, vëllezër të dashur, ishte shumë vështirë Gjoregji me po ftyrën e lavirës, nga se ishte i mbyllt në vendin, në sumën, në atë vendin ku bën të adhurim, dhe nuk dilte për asgjë, fshatarët të cilët ishin përret, me që e dishin që është njëri mirë, i qonin ushqim dhe nuk dilke për shtëpije për asgjë tjetër, hiç, absolutikisht hiç, e nonës vetë kur nuk ja qeli derën, nona e mërzitme, me zemër të thirrë, pse s'u ne pa djalin e vet, pse s'u kënaqi sytë e vet duke e pa djalin e vet, loçkën e shpirtit vet, një pjesë të mushkërisë vet, një pjesë të zemrës vet, s'u ne pa djalin e vet, e mërzitshme edhe i ngriti dorë të Allahut, Allahu, mos ta morr shpirtin, o Gjoregji, më pa ftyrën në një lavira. Kalun ditë, kaluin mund, kaluin javë, kaluin muaj, kur pa pritmas, Gjoregji duke qenë në namaz, e ndëgjon një turm të madhe të hidhrume, të cilët kishin morë mjetet për me prish shtëpin ku ban të adhurim Gjoregji. A dhe fillun të aprishin, a dhe fillun të athirin, të thonë, o Gjoregji, dil për jashta, o Gjoregji, dil për jashta. A dhe kur dul për jashta, vëllezër të dashur, çfar me po, turma e tërbuar, e hidhrume ndaj Gjoregjit, atë shumë, sa që fillun të aprishin shtëpin, dhe minjerë sa dul të dera, fillun të gjujnë me gurzi Gjoregjit, Gjoregji i habitur, i çuditur, se çfar ndodhi, çka u bo, i gjujshin Gjoregjit me gurzi, kur pa prit më tha, ka mundësi ta marrë vesh se çfar ashtu u bo, tha po more, që s'ka, tha hec ti këtu, tha ti je prej atyre njerëzve të cilët ne kemi mendu që je i mirë, je kështu, fillun të lafdrën Gjoregjit, a më tha ti nuk paske qenë ashtu, ti paske qenë njeri i prishur, paske qenë njeri i fliqur, paske qenë kështu, fillun të ashtu, tha pse qëfar kam bo, tha halove qëfar ki bo, tha ti ki bo zina, ti ki bo amoralitet, dhe filonja ka me qëtë zonë e bretije, se kur shlindi një gruje në qëshat, e pytën, ajo nuk ishte e martume, dhe kur lindi than, kush është baba i këtina, këti fëmijës, tha Gjoregji.
Rinti ajo gruja, janë gjiti gjurigjit, dhe shatartë kërë ndëgjun këtë se gjurigjit paska po zina, dhe paska me qëtë zonë dhe paska lidh, u tërbun, u nërvëzun, shkun të mbytin gjurigjin, dhe t'ja prishin vendin e adhurimit kërë bante. Dhe kur dulë, tha qish mërë t'i ki po zina, dhe t'i ki fmi, tha kush është, tha Filonia, tha wallahi se kam pa, wallahi tha se kam pa, tha wallahi se kam po zina, tha thire një atë gruje, e prunën atë grujën para gjurigjit, dhe kur e po gjurigjit atë grujën, edhe atë fmijën, ju kujtu fjale e njënës vetë. Ju kujtu njëna e fjales vetë, kur i tha Allah, më sta mërë shpirtin për e poftiren e një lavire. Tha, e, ja paska pranu Allah i doa njënës. Kundër kujna, kundër gjurigjit një njeri që shumë zore ka pos mi bu më katë Allah. Kundër një njeri u të cili non stop në ibadet, non stop në adhurimi, hiç pa dorë, 24 orë online për Allah, Allahu për ja pranën doa nënës vetë kundër këtina. Kundër këtina, nënë, kundër këtina, në matematikën tonë, nuk del kurqish kë njëri devotshëm, njëri i cili ka frikë Allahun, njëri i cili s'ka bërë shumë pak mëkate, njëri i cili se ka hidhru Allahun, po gjithmonë urdhët Allahut, me gjithë këtë, karshi nënës vetë është zero, karshi prindreve është zero, karshi fjalëve të prindreve je zero. Pa mërë parasim qëfar autoriteti ki, qëfar nome ki, qëfar fome ki, kush jetë, qka ki bon, ka shinonës je zero, ka shinonës je zero, ka shinonës je zero, këtë leta kuptojnë, e boni doon, edhe tha, thire një ata, kure po atë lavirën, e kujtu doja nonës, tha e di ku a problemi, tha e di ku a problemi, edhe ju drejtua t'i fmijës lirek, tha o filan, o t'i fmi, kush është baba jotë, fëmija foli, tha baba jem ashtë Filoni, i biri Filoni. Atëherë kërkun falje, banur, banur, prej gjurigjit dhe pështoj gjurigjit dhe emsoj një mësim, se urdhri nonës është minjëherë mas urdhri të Allahot së fanëve tala. Urdhri prindrëve është minjëherë pas urdhrëve të prindrëve. Mas të të rinje shejtoni, mas të të mashtruje shejtoni, se ti din ma shumë se prindrit. Mos të të mashtruje shejtoni se ti munësh me atë i kalu prindrëve. Asësi në asë një mënyrë, në asë një matematik, në shëriatin Allat, në ligjin Allat, e vladi sunit el haku të prindrëve, për këtë Abdullah ibn Omerit, ja parashru një pytje njoni prej Jemenit, e kishë morë nonën në shpinë, prej Jemenit 2000 km nonën në shpinë, dhe po ban të vafrat qabës me nonën e vetë, dhe po i ban izmet nonës vetë atë shumë, edhe atë shmirë për i këshirë nonën e vetë, që të ketë njerëzit të cilët ishin në qabë u mahnitëshin me këtë vepër të këti burit mirë që për i banë nonës, edhe në fund, edhe shkojtë Abdullah ibn Omerit, tha o Abdullah ibn Omer, kam bo kështu e kam morë prej Jemenit, e kam pru, i kam dhonë me hongër, i kam dhonë me pitë, gjithë shka i kam bohen, gjithë shka tha i kam bohen, tha a i kam dalë hakut, tha vallahi asë një ofshim, kur t'ka lidë ti e së një ki dalë. Asë një pjesë dhimbjes gjatë lindjes së një ki dhonë hakun. A tjetëre, di shka i tha, erë të blab një omeri, tha vab të blab një omeri. Shka ka bu nona ime, për muhe unë e kam bu për ta. A jom ka këshirë nën mujë, unë e kam këshirë nën mujë. Unë i kam dhonë me hongër me lukë, a jom ka dhonë me lukë. I kam dhonë, e kam, shkam ka këshirë nona, tha muhe, unë e i kam bu nonës, shkam ka këshirë baba muhe, unë e ja kam këthi babës të njëtën, bile, bile, tha, do shtë edhe dy fishin pak ma shumë, a i kam dolë hakut. Tha asë njëherë si ki dolë hakut. Tha si për Abdullah ibn Omer si pa më dolë hakut. Qishme si pa më dolë hakut. A i më ka vesh, unë e kam vesh, a i më ka dhonë më hongër, unë i kam dhonë më hongër, a i më ka busë rejim, i kam busë rejim, kështu, kështu. Tha po, ketë, tamam, bile, bile, dy fishin ja paske bon. A më tha, ku të ka këshirë baba tije, ku të ka këshirë nona tije, ku të ka dhonë atë bukën, ku të ka dhonë atë lugën, ku të ka ble atë sendin me lujti, edhe ku të ka ble atë teshen, ka bo do, thot, o Allah, ose jam e rëshpirtis, gjatë të letë i tjetojë. Tha baba dhe nona, gjithmonë kër i pëshin fëmijës, thëshin, o Allah, zgatja imrin, o Allah, nëse duhet merë pi muje, pi e vladit tem. A tha ti, kër i kidhon me hongër, i kidhon ma atë njetë që insha Allah sa ma shpetë kër të alisësh. Ti i ki vesh, e vërtet të asë i ki vesh, ajtë ka vesh me i mitë ti i me jetue, ti i ki vesh ta me njetë sa ma shpetë që ti mu letue. Tha këtu atë dalimi, për këtë të asë një del hokët. Erdi njëri të Abdullah ibn Abbas i tha, o Abdullah ibn Abbas, më shtëm, më shpëtëm, tha, shka ki bo? Tha, o, e kam bo gjunahin matë ma sfirën e tokës, nuk ka gjuna ma, nuk ka të keqe që kam bo di shka ma shumë. Nuk di, tha, du një gjunat që kam bo e më du njerë matë madhë.
A ki në unën tha gjallë? A ki tha në unën gjallë? Tha jo, më ka po për rahmet. Tha nuk di di shkam, në shkam e të këshilua. Ne si natyra kon fa e lebe një unën ishtë një nxanë si Abdullah ibn Abbasit. Nxanë si Abdullah ibn Abbasit, po i thot Abdullah ibn Abbasit, Abdullah ibn Abbasit. Shka ko lidhje nona? Shka ko lidhje nona me këtë gjuna? Tha piti se prita. Ti me ma bot shket piti, hitë se kam pritën. Me ma pas bot dikush keter, tha, e kisha më shiruja, kisha fal. Amo ti me ma bot mu këtë piti, tha, kurën e kurës e kisha menu. Tha, o, në zonë si jem, pa në këtë diti pozitën e nonës, pa e dimbe sa e do Allahu nonën, pa e dimbe që nuk ka vepër me të cilën njeri u bafruat të Allahu, sikur që është respektin dhe nonës. Po nuk di do një sen që munët Allahu kur ta shofë e robin e vetë, ta fale, ashtu si kur që është kujdesi për nonën. Tha kur ta shofë Allah, subhanahu wa taala, se si kujdesit për nonën e vetë, ndoshta e mëshiron nga dashuria e madhe që e ka Allahu për prindrit. Dashurin e madhe që e ka për babë, për nonë, Allah, tha kur ta shofë këtë njeri unë, tu si ilmin, ndoshta ja fale Allah, subhanahu wa taala. Andaj tha nuk di diçka tjetër vetë se të pendohet Allah, subhanahu wa taala. Lusmi Allah në zëgjel neve dhe uhet në falë. Në ban prej banorëve gjenetit. Allah zëgjel mos në ban prej atyre që të cilet me një dit e kujton nonën edhe babën. Mos në ban prej atyre të cilet, a, jo, mos në ban e u dhe bila. As në mire mos në shkoje. Që dikush me mur guzimin me që babën shtëpin e pleqë. Allah i dhe zëgjel njëri ma i fliqë në tu. Njëri ju ma i keqë. Fali këtë shpreje, po njëri ju i cili nuk, nëse nuk ja din nonës vlerën, ai kur kujt vtirën e tokës ka për ta njoft. Ai njeri i cili e merr guximin me çu nonën, vëllezdoshën. Wallahi vëllezdoshën kam mali ani mend, lenini me punë. Më mirë për neve është me marr nonën tonë në shtëpinë tonë. Edhe me kap nonën tonë për dorë. E me dal në pazar. Me zgjat dorën me lip tis tis. E secili me na pshti fytyrës. E secili me na nënçmu me fjalë më të nënçmuara, kjo më e dashur për neve. Se sa me mur guzimin me quë, prindrit me quë, shtëpin e plesë. Kjo du të me konë me dashë për neve. Me mur nonën për dorë, me flitë në topë, me flitë në lëqë. Me konë fukaraja më i madhë, me dashë për neve ashtë me mur nonën tone për dorë, tizgë për tizgë. Si cili me në shahet, gjithë me në nënçmuën, gjithë me në pështyje, jasë gotë në dorën, me nonën tonë për dorë, se sa nonët edhe fëmijët bëdhe babalartë mi qënë shtëpin e pleshve, lusë në allonë zëllë, neve duhet në falë gjënatë, stëgfirullahi, li velikëm, stëgfirullahi, nuk e në kafur rahima. Alhamdulillahi muizzil islami bi nasri wa mudhil al kafirin bi qahri alladhi qasama la yamadu wa lam ya'di wa salatu wa salamu ala man ala rayat al islami bi sayfi ma bad ibadallahi inna allaha amara bi amrin azim wa bada bi nafsi wa thana bi malaikati fa qalina allahu wa malaikati yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam qala man salla alayhi salatan wa ida sallallahu bi ashra allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid allahumma inna nas'aluka al jannah اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وكم السلام